Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke qenë se sot ne kemi vjelur bletën për sezonin veror, kemi menduar të ndajmë me ju ose së bashku të gjithë procesin që nga marrja e mjaltit tek zgjohet ose mbretërit e deri tek ambalazhimi i tij. Aktualisht jemi në procesin e heqjes së vulosjes, sepse siç e dim bleta që e vulos mjaltin, duke garantuar cilësinë e tij në maksimum, sepse vulosja tregon që mjalti është gati për tu vjelur. Siç e shihni me pirunin shumë dhëm heqim pjesën e vulosjes. Ktu kemi centrifugën ku do vendosim kornizat edhe kova ku do ambalazhohet mjalti. Marrim tani kornizat, i vendosim një nga një tek centrifuga. Marrim kornizat e tjera. Do të kemi parasysh që kornizat duhet të jenë të njëjtës peshë, pasi mund të sjellin problematika te centrifuga. Domethënë me pak fjalë duhet të bëhet ballancimi i peshës. Siç e shihni, kornizat janë hequr, pjesa e vulosjes. Këtë vit bletët kanë vulosur, mashallah. Edhe tani do t'i japim centrifugës dal nga dal, edhe duke shtuar shpejtësinë. Kjo është një centrifugë manuale, ku e gjithë procesi bëhet nëpërmjet forcës fizike. Siç e shihni këtu po del mjalti, i cili përplaset tek llamarina e centrifugës dhe bie në fund. Duket si pika vese. Kjo gjë bëhet deri në momentin që në pjesën anësore të centrifugës nuk duket më mjalti që të bjerë nga korniza. Absolutisht që një përqindje e vogël qëndron në kornizë gjatë heqjes, por që pjesa më e madhe, gati 90%, del jashtë nga centrifuga. Vazhdojmë shtojmë pak shpejtësinë. Ta shihni mjaltin në fund të centrifugës. Që përplaset në centrifugë. Gjithashtu vazhdon procesi i heqjes së vulosjes. Ju them diçka në lidhje me pjesën e cipës ose pjesës që bleta vulos. Kjo është shumë e rëndësishme për organizmin e njeriut, sidomos për stomakun. Ka shumë vlera ushqyese, duhet ta përdorni. Tani i japim dhe një xhiro mrapsh për siguri dhe të shohim. Siç e shihni, shumë pak mjalt del tani. Besoj se mjafton. Tani, gjë tjetër është do kthejmë kornizën, sepse siç e dim, domethënë bleta vendos mjaltin nga të dyja anët. Ja pjesa e kornizës që është vjelur, edhe pjesa e kornizës që është akoma pa vjelur. Bëhet ndrejimi anëve që të vjelin dhe pjesën tjetër.
të bëjmë të njëjtin proces si në fillim, siç e shohin dhe pjesën e vjelur. Ja dhe mjalti në fund të centrifugës. Kthejmë gjitha. Okej. Tani vazhdojmë po me të njëjtin proces. Duke i dhënë centrifugës si fillim avash që dhe pjesa e mjaltit cirkat ose mjalti që del nga centrifuga të mos dalin në sipërfaqe dhe na bëjnë pis ose dalin jashtë. Vazhdojnë shtrohen xhirat sipas duke pa domethënë dhe pjesën e kornizave. Nga heqja e vulosjes, duart e mia janë akoma me propolis, kjo është propolis blede. Domethënë i gjithë procesi i të nishëm është nga zhvulosja e kornizave, siç mund ta shihni këtu. Nga zhvulosja, është një proces shumë i lezetshëm. Te centrifuga edhe deri tek mjalti. Ky është mjalti miq që vjen në shtëpitë tuaja, absolutisht me një ambalazhim tjetër, siç e shihni. Këto janë cipa të vulosjes. Domethënë, duke qenë se kornizat hiqet pjesa e shumt e vulosjes, disa cifra të vogla ngelen në centrifugë edhe gjatë ambalazhimit mjalti filtrohet përsëri nëpërmjet sitës filtruese. Siç mund ta shihni, ky është i gjithë procesi i vjeljes së mjaltit. Faleminderit.